Nisur nga kërkesat e shumta të degëve, Partia Demokratike ka vendosur të shtyjë deri më 12 nëntor afatin për vetë kandidim dhe kandidim për primare, të cilat do të nxjerrin përfaqësuesin e kësaj force në zgjedhjet lokale të 14 maj 2023. Deri në këtë moment, Partia Demokratike ka propozuar kandidatët për primaret e degëve lokale në 4 nga 6 bashkitë të qarkut të Korçës, ku vetëm degët e kolonjisë dhe Pustecit ende nuk kanë bërë mes dije se cilët janë të propozuarit për të qenë kandidat për kryetar bashkie. Në zgjedhjet e ardhshme lokale, burime të siguruara than se ditët e fundit në shumë grup seksione të degës së Partisë Demokratike të Korçës është propozuar emri i rektorit aktual të Universitetit të Korçës, Dimitri Bello. Katër emrat e tjerë që vazhdojnë të jenë në këtë listë janë ato të ish deputeteve, Ledina Alolli dhe Eleina Qirici, si dhe emrat e Gjergj Gjata dhe Ervin Bode. Të njëjtat burime than se gjatë këtij procesi nga grup seksionet janë propozuar edhe emra të tjerë. Gjithashtu kanë dalë emrat e të propozuarve për për primaret e Partisë Demokratike edhe në Bashkitë Pogradec, Maliq dhe Devoll. Ish kryetari i Partisë Demokratike të Pogradecit, Eduard Kapri, është nga emrat e lakuar si kandidati kësaj partie për Bashkinë Pogradecit. Emri Kapri është propozuar në masë të gjerë nga antarësia e kësaj force politike për Bashkinë Liçenore. Dy emra të tjerë të propozuar së tepërmi nga kjo antarësi janë edhe ato të kryetarit aktual të pd së kësaj bashkie, Genticela dhe biznesmeni i njohur Bajram Fezollari. Një titër emër që ka dalë nga propozimet është edhe ai i ekonomistit Oligert Muçllari dhe ai i Zihni Tollozhina, një prej themeluesve të Partisë Demokratike të Pogradecit në vitin 91. Të gjithë këto emra do të nënshtrohen primareve për të zgjedhur emrin që do të garojë për Bashkim Pogradec. Gjithashtu burime të siguruara thanë se nga strukturat e Partisë Demokratike të Devollit deri tani janë propozuar nga shumica e Vojsava Bregu, Arben Miza dhe Elvis Hajderelli, nga dega e Partisë Demokratike të Maliqit deri ditën e sotme, ka ndalë vetëm dy emra, bëhet fjal për Fredi Gega, i cili ka qënë në listën e kandidatëve për deputet në zjetit parlamentare 2021, si dhe emri Alfred Berberit. Kandidatët që do të pranojnë të fute në garë, duhet të plotsojnë formularin e kandidimit. Ata që nuk do të pranojnë të fute në garë, do të plotsojnë një formular refuzimi, si kundër është procedura e partiz demokratike.